Kryesisht vitet e fundit trendi është që gratë bashorte kërkojnë zgjidhjen e martesës kryesisht. Nëse më herët, pra mbas viteve 90 kemi pasur raste të bashorte meshkuj, në këto vite të fundit tendenca është e femrave duke parë njësër arsyesh, kryesisht duke pasur një pavarësi më të madhe ekonomike të femrave në këtë periudhë dhe gjithashtu dhe mendoj fakti që shumica e dhunës në familje dhe e dhunës që është shkaktuar kryesisht nga bashortët denoncohet më shpesh dhe më besoj masivisht të periudhë dhe ky është një nga faktorët cilët mbasi ka dhunë familje apo urdhër mbrojtje, bashortët detyrohen, bashortët femrat detyrohen që të kryejnë dhe zgjidhjen e martesës më pas.